Varfëria, fatura e fryrë energjisë elektrike dhe pamundësia për ta paguar atë, ka shkaktuar viktimën e radhës në Lezhë. Një 52 vjeçar, baba i 4 fëmijëve, i invalid prej 10 vitesh nga fshati Tali i Lezhës, i ka dhënë fund jetës duke pirë fotoksin, pasi fatura energjisë elektrike së bashku me debitet dhe kamat vonesat e akumuluara ndër vite i kishte ardhur në një shumë prej 700.000 lekësh të reja, ndërsa prej 2 javësh ishte ndërprer energjia si debitor. Viktima Gjovalin Lazri e ka patur të pamundur që të përballojë këtë fakt dhe sipas familjarëve kishte paralajmëruar edhe më parë se zgjidhja e vetme ishte duke i dhënë fund jetës. Ky Stefan çfarë do të bëjë shtesa bomë me fot më në burg? Thosh do të heci, thosh sa të munen. Se sigur kam hec kur keqja nis mund ke spitali, shafto të hec edhe me zer për i burgut. Se mendon se mund të përfundon në burg? Ose në burg ose me bomë ata si ka bon. Ne na thash kur ne flini tha se se do mi fik drita si nizi sa për uj edhe me hongër. E do mi fik tha dritat. Edhe shkova e parë si kishte ndrovë të rezi edhe unë shkova se hajt, ashtu, kur ka për të ideali vogël, mam tha piju babi Helmin. Jo mëre, po tha piju. Kur shkoj, vetëm kur e kam pasi, doli e qiti e tere kuptuva se e ka piju. Mësohet se prej 2 javësh familjes Lazri i është ndërprer energjia elektrike, ndërsa brenda barakës ku jetonin kishte vetëm një llamp dhe asnjë pajisje tjetër që mund të argjonte energji elektrike.